15 ushqimet më të mira për të humbur peshë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një vezët. Vez janë të efektshme për shëndetin, të cilat tashmë dihet se nuk ndikojnë negativisht në kolesterolin në gjak. Ato gjithashtu nuk shkaktojnë sulm në zemër. Vezët në mëngjes ndihmojnë për të humbur peshë. 2. Qumështi. Qumështi është shumë i dobishëm për trupin. Edhe jogurti i cili është bërë nga qumështi ndihmon për të humbur peshë në një periudhë shumë të shkurtër. 3. Salmoni. Salmoni është një lloj peshku, i cili është shumë i rëndësishëm për të humbur peshë. Salmoni është i pasur me cilësi të lartë proteinike, yndyrna të shëndetshme dhe gjithashtu përmban të gjitha llojet e ushqyesve të rëndësishme. Ai gjithashtu përmban omega 3 acide yndyrore. 4. Perimet. Perimet si lulelakra, brokoli eti janë shumë të dobishme për të humbur peshë. Ato kanë shumë fibra dhe nuk përmbajnë shumë proteina. Kombinimi i fibrave dhe vitaminave janë të dobishme për të humbur peshë në një kohë të shkurtër. 5. Shalqiri. Shalqiri përmban aminoacid që përdoret për të humbur peshë. Konsumimi i aminoacideve ndihmon për të humbur peshë brenda 3 muajve. Ai përmban shumë ujë i cili është gjithashtu i dobishëm për shëndetin, faktike, kom. 6. Çaji i gjelbërt. Çaji i gjelbërt përmban shumë vitamina që janë të dobishme për humbjen e peshës. Kush konsumon të paktën 5 gota të çajit të gjelbër në ditë humb peshë shpejt. Ky çaj gjithashtu është shumë i dobishëm për të gjithë trupin, duke përfshirë nga thonjë deri tek flokët. 7. Tuna. Peshku tuna është një ushqim që përmban sasi të lartë proteinash dhe përmban kalori të ulët, si dhe nuk ka aq shumë yndyrë në të. 8. Ara. Arat kanë yndyrë të lartë, por gjithashtu janë të dobishme për të humbur peshë. Ato rrisin metabolizmin që ndikon në humbjen e peshës. Kush ha ara ka tendencë të jeni shëndetsh dhe i dobët, por hani një arë të vogël çdo ditë. 9. Uji. Uji nuk ka kalori dhe sa herë që ju të ndiheni të uritur pini shumë ujë. Kjo mund të ndihmoj për të frenuar oreksin tuaj. 10. Fasulet e zeza. Fasulet e zeza përmbajnë proteina dhe fibra. Fasulet e mbushin barkun dhe ju japin shumë forcë. 11. Gjiza. Gjiza ka tendencë të ketë shumë proteina të dëshiruara të cilat stimulohen në trup. Ajo është e ulët në yndyrë dhe karbohidrate. Ajo është e mbushur me kalcium e cila ndihmon për të reduktuar yndyrë. 12. Jogurti. Jogurti është shumë i rëndësishëm për trupin e njeriut për të qëndruar i hollë dhe i shëndetshëm. Ai përmban bakteriet probiotike që mund të përmirësojnë funksionin e zorëve. 13. Sallatat. Sallatat janë gjithashtu të rëndësishme. Ato përmbajnë shumë fruta dhe perime të cilat janë të dobishme për të humbur peshën. Hani sa më shumë sallata në çdo vakt të ushqimit për të qëndruar vital dhe të shëndetshëm. 14. Rushi dhe boronica. Rushi dhe boronica janë fruta të freskta dhe janë të dobishme për trupin sepse përmbajnë yndyrna të ulta. Pra hani këto fruta, do të mbushni barkun tuaj dhe të jeni në formë të shkëlqyer. 15. Kafeja. Kafeja rrit metabolizmin tuaj e cila ndihmon për të reduktuar yndyrnat nga trupi juaj. Konsumoni kafen 2 herë në ditë dhe do të qëndroni energjik dhe shëndetshëm.